Do t'jemi në vazhdim edhe me bisedën tjetër, do t'jemi drejt për drejt me Tiranën, atje kemi Liriana Logja Bashën, me cilën do t'flasim për festivalin FemFest, që është një festival për gruan shqiptare dhe ka edicionin e parë, kështu që do të mundohemi t'i marrim të gjitha detajet kryesore sa i përket këtij festivali, qëllimit, agjendës, pjesëmarrësve dhe gjithçka tjetër. Liriana, mirëmëngjesi, përshëndetje nga Prishtina. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Tirana. Kënaqësi që jemi bashkë në këtë komunikim, në prag të nisjes së festivalit FemFest, do t'ja dija pak për idenë e këtij festivali, ishte ideja juaj, si erdhi deri në këtë realizim. Kemi një shkëputje me Ilirianën, shpresoj që të kemi mundësi me rregullu shumë shpejt linjën. Ilirianë, po më dëgjon? Po. Jemi mirë. Okej. FemFesti fillon për herë të parë edicionin e vet në Tiranë. Do më thënë është si festivalit feministe si motra që mbahen gjithkundën në rajones, po flasë për botën pastaj. Ishte koha ndoshta që edhe në Tiranë të filloj një festival që i dedikohet tërsisht gruas, problematikave që na shqetësojnë neve, por të thëna ndryshe për mes formave artistike, se gjithmonë mesazhet vinë më fuqishëm për publikun, sensibilizimi është më i shpejt nëse ti shef një shfaqje, një mural, një poezi, një diskutim, do më thë një ekspozit. Kjo është paka shumë ideja e FemFestit. Dhe do të jetë për disa ditë, pra, në sinxarje dhe janë disa bashkëpunëtorë dhe cilë do të përbëjnë, dhe themi, këtë edicion? Po, FemFesti këtë vit do zgjasi 4 ditë, fillojmë sot në mëngjes, deri me datën 8 mars. Çdo ditë kemi panele diskutimi, për shembull si tema bullizmi, ndikimi i shëndetin mendor të trejat, kujt po ja lejmë Shqipërinë, që është një temë që na vëmë shumë për emigracionin. Kemi ekspozita ku promovojmë artiste të reja, që ne të artit e dim sa e vështirë është me depërtu në botën artistike, kështu që t'ju japim shanse dhe trejave të promovohen. Kemi një fashion show ndryshe, ku stilisja e re do bëj modele për gratë e jetës përdiqme, do më thonë një modeli që na ofrohet neve, por ato gratë të shkurtra, të gjata shumë, obeze, në karrocë, albine, do më thonë gratë që po të shkosh sot në dyqan nuk gjenë rroba. Kemi një ekspozit që ja kushtojmë tërsisht artisteve që na mungojnë si një in memoriam për ato artiste të cilat kanë trasur rrugën për këto trejat sot. Do më thonë artiste që nuk jetojnë më dhe që ne duhem t'i rikujtojmë çdo vit. Dhe pastaj kemi dy premiera teatrore, është trupi imi mirë nga i Vensler që është me regjit Altin Bashës, kemi dy shfaqje musafire, që është nga Teatri Korçës dhe nga Prishtina, vjen shfaqja e Kushtrim Koliqit me aktorin Adrian Morina, kemi Burkën e Medejës nga Ema Andrea, dhe shfaqja e fundit që është Gratë Lira me regjit Adriada Dervishit, ku luajnë Margarita Gjepa, Amanda Bulku, Luisa Gjuvani, Olta Daku, edhe shumë artiste tjera. Në këtë FemFest ne kemi bërë edhe një këngë, të kompozuar nga kompozitorja Eriona Rushiti, ku këndojnë këngëtare shumë njoftun, si Irma, Vikena, Orgesa, Venera, Evi Reqi, Egzona Ademi, dhe një videoklip ku kemi portretet e diku 200 grave të profesioneve të ndryshme, duke fillu nga zonjat që pastrojnë dhe mirëmbajnë qytetin e deri te deputetët dhe ministret, për të përqu një mesazh fuqizimi për gratë dhe vajzat që nuk janë vetëm, jemi bashkë dhe bashkë jemi më të forta. Tek kjo kënga më mbeti mendja që e përmende, jeni edhe jo, sepse na ka marrë malli edhe për zërin e juaj. Jo, unë kom bërë dikur një këngë të tillë në fushatën kundër dhunës ndaj gruas nga rrjeti grave të Kosovës. Para 20 vjetë kemi pas këngën Ai është i imi me Aidën, me Alma Bektashin e Doniga Gashin, edhe tash i erdh koha me botrejat. Ka qenë vërtet një super projekt dhe e mbaj mend, kam qenë shumë e re në atë kohë, po ka qenë një him
edhe dëgjonim gjithandaj edhe sikur e marrim një farë një lloj fuqie ashtu. Po. Me shkundita mbar. Vërtet, edhe kjo këngë po aq e fuqishme është. Unë shpresoj që sot kur ta bëjmë promovimin e videoklipit, do t'ju nisë një kopje dhe juve ta lëshoni dhe në Kosovë, se është, do me thënë, mbarë kombëtare, nuk na përket veç ne këtu, edhe ju atje, bashkë. Sigurisht edhe po e presë me pa durim, po tashmë që ma kujtove, a është i imi, nuk e din që ose është në YouTube ajo këngë, se shumë pas ka marrë mali me dëzgju. Beso që më ka marrë mali dhe mu dhe nuk po e gjej kërkun. Shifni të arkivat e RTK-s, duhet ta keni një kopje, po shpresoj. Vërtet, janë projekte sigurisht të vjetra, por që kanë lënë një gjurmë, ja ku po e kujtojmë edhe sot, krejtë spontanisht edhe është fatkeqësi që nuk e kemi letë të qasëshëm, ati të gjojmë sahar që duam ato, sepse janë edhe sigurisht tashmë shumë generatat të reja që ndoshta nuk e ka një denë për atë super projekt dhe po flasim për para sa viteve, kur ndoshta ka qenë shumë tema tabu të cilat ju i keni trajtu për mes këngës në mënyrë aqë mjeshtrore. Po i këthejmë edhe njëherë festivalit i Liriana, ishte vështirë të realizohej një festival i tillë me bashkëpunëtorë të tillë, emra të gjithë të njohur të fushës së artit në përgjithësi edhe me një qëllim të tillë. Sa gjë të përkthaje. Patjetër që vështirësi nuk kisha në kuptimin e organizimit gjitha këtyre grave të fuqishme, ta quaj të suksesshme. Kishim vështirësi tekniko-materiale më shumë, por që dhe ato, edhe me ato ja dollëm disi me i përbalu. Kurse saj përket organizimit të grave, me i mbledh, me u bashku, nuk ishte e vështirë. Ne kemi për shembull sot në panelin e partë të diskutimit për të dhënë kontributin e saj, nga ka është zonja Vera Ora nga Londra, si psikiatret e paneli bullizmit. Kemi ftu zonjën Elvira Donës, që vjen nga Zvicra, shkrimtarën e njofon, për të ardhë për dhënë edhe ajo kontributin e saj. Dhe mos përmendi qindra e qindra gra e vajza të reja këtu në Shqipëri që u bëm bashkë për ta realizu këtë edicion të partë të FemFestit. Dhe gjithashtu dhe shfaqet që ju i përmendet në pika të shkurtra dhe që gjithashtu duhet theksuar edhe faktin që biletat të cila do të shiten pikërisht për tipar nga afër këto shfaqet do të jepen për bamirësia, po ka një qëllim ato para që mblidhen? Do me thënë, ne e menduam që 4 ditët e shfaqjeve vetëm ato janë me bileta dhe nga shuma e që do të mblidhet, ne menduam të japim 4 bursa për studentet e Akademisë Arteve dhe do japim një bursë që kemi quaj Drita Pelingu për artet skenike, një bursë Andronici Zenko për artet pamore, bursa tjetër është Ganimet Vendresha për koreografi dhe bursa Lola Gjoka për muzik. Jo rastësisht i kemi përgjithë këto emra që i kemi vendosë të bursat, sepse janë artistet e para se cila në degën e vetë, të cilat kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm dhe kanë lënë një gjurmë jashtëzakonshme në artin në Shqipëri. Dhe të unis prej këtyre gjurmave në hashtagun e FemFestit si vjetë e kemi gjurma jonë, të lejmë gjurma tona. Do kisha dashtë me përmend që me 8 mars në orën 9 organizojmë një protest marshim me një instalacion artistik Këpucët e Kuqe, që është bërë tani një lëvizje globale, për të përkujtu që se cila Këpucët e Kuqe simbolizon një gruat vrarë nga dhuna në familje. Do me thënë, ne do shkojmë aty si një loj memoriali, ku dhe vendosim një lule, një poezi për ato gra që humbin jetën nga dhuna në familje. Njësoj edhe rjeti grave në Kosovë, do me thënë, e ka pëlqy këtë si ide tonën dhe do na bashkangjiten edhe ato, edhe Berati dhe Korqa dhe Durësi, do me thënë, po zgjohen në Shqipëri pak më shumë gratë nga gjumi për të reagu.
Dhe është vërtet një iniciativë shumë e mirë që unë përshpesoj që të jetë tradicionale. Uroj shumë që kjo edicion i parë të jetë i mirë realizuar, pa ndonjë telashe që juve t'jo ajap motivin për ta vazhduar edhe në vitet e tjera, sepse është një padyshim një shënim i një 8 marsi, ashtu siç në fakt është 8 marsi, duke u zgjuar dhe të kërkuar të drejtat tona si gra. Ndërkaq që kthejmë edhe njerë të këshfaqet edhe të këbileta që përmendëm, po flasim për një qëmim që është krejti arsyeshëm, pra janë 500 lek, që nëse përkthejnë euro janë dikun 4 euro, apo jo? Pak më pak, në 3 euro e gjusë është bileta për shfaqe. Dhe në ora 19 do tjetë shfaqe asonte e Altin Bashës, që është një mundësi që jepet një herë brenda këti festival, që dhe të shfrytëzohet edhe në fundi Tiranën tashme kemi pak orë largë dhe duke qenë edhe në weekend. Do shta të bëjmë ftesë edhe për të gjithë ata të cilët janë në Kosovë dhe duan të shohin një super shfaqje. Motin e jep dhe për shi sot, po ka dal djeli për FemFest. Në Tiranë që me djel, a? Po, e kemi me djel tani për tani, kështu që mirë se vini edhe ata që vinë në Tiranë për weekend, edhe nga Kosova për të pa premierën e parë për sot në ora 7, që do jetë edhe si hapje zyrtare e FemFestit. Aty do të bëjmë edhe inaugurimin e videoklipit. Për desh harrova pa përmend muralen, që ne kanë dhënë lejen për një palat 5 katsh, për të bëni murale këpus të kuqe, bashkë me një poezit poetës amerikane Maya Angelou, Still I Rise, dhe më thonë që do ringritem sërisht, që njerëzit me formën e arteve publike sensibilizohen më shpejt, për shembull, duke kalu në për rrugti, e cila është edhe në qendër të Tiranës, duke e pa dhe duke lexu poezin disa herë, besoj që sensibilizimi është më i shpejt, mesazhi vjen më shpejt te njerëzit. Dhe inaugurimin e murales e kemi me 8 mars në orën 3:30 dhe e bën ambasadori amerikane, se ata na kanë mbështet për muralen. Shumë e qartë. Unë e përmenda që ndoshta mund t'jetë si ide që t'jetë një festival tradicional, e keni mendu? Po, pa tjetër, unë e kom regjistru FemFestin dhe po shpresoj që vitin tjetër të hapemi dhe t'a bëjmë bashkë. Në Kosovë është FemArti, ne mund t'kemi bashkëpunime, në Sarajevë është Pitchwise Festival, që është që 19 vjetë tani, kështu që po besoj që viteve tjera do bëhet rajonale, mos të në globale, se i bie me ndru pak si shumë. Unë uroj shumë që sot edhe ditët në vazhdim të jenë shumë të mbara për festivalin edhe për gjithçka që ju keni përgatitur, edhe uroj që kjo intervist ju a këtë dhanë atë mbarësin e ditës dhe tek ne solët shumë pozitivitet. Unë ju falenderoj shumë, Ljeriana, që ishit pjesë e programit. Faleminderit. Pa tjetër që do na sjellë mbarësi se kur vjen intervista e parë nga vendi lindjes, është një ogur i mirë. Pa dyshem, ne nuk ju harrojmë dhe e di që edhe ju nuk e harroni vendlindjen. Ishte shumë gënaqësi. Ljeriana, të përshëndes nga Prishtina. Faleminderit, miru pafshim. Miru pafshim.